Arbana Osmani ankohet për Eduart Grishaj. Pse jeta ime përfundoi kështu? Çfarë ka bërë ai? Moderatorja Arbana Osmani dhe partneri I saj regjisori Eduart Grishaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Jam një ndër çiftet më cute të Instagramit. Ata janë partneri jete, punojnë bashkë, udhëtojnë bashkë dhe rrisin fëmijët bashkë. Çifti së fundmi është bekuar me një bebush, të cilët ja vendosën emrin më të veçantë që kishim dëgjuar, Diell. Shpeshherë në rrjetet sociale moderatorja na servir momente të ndryshme nga përditshmëria e saj, ashtu siç ka bërë dhe sot. Ajo dhe Eduarti kanë udhëtuar të dy me makinë për të shkuar diku. Mirë po, kanë nisur ankesat. Arbana e cila dikur dëgjonte muzikë në makinë, tashmë dëgjon ndeshjet e futbollit, të cilët partneri I saj I ndjek me ëndje. Pikërisht në vendin e moderatores, e gjendë veten shumë femra të tjera. Nuk e di domethënë pse jeta ime përfundoi kështu, shkruan Arbana me humor teksa tregon Eduartin të fokusuar tek ndeshja. Jeta jote është bërë më e bukur. Lajmi, art, sport, televizion, makinë, shkruan ajo krahas videos. Po e dim që tani të njëjtin hall me Arbanën dhe partnerët, s'ju lejojnë të dëgjoni gjithmonë çfarë ju do të qefi juve në makinë.